Ti e një biznesin. Shiko, unë bashkohem në lidhje me përdorimin e kapitalit, produktivitetin e kemi shumë të ullët, ndër vite e kemi pasur dhe nuk stjell shenja përmirësimi, sepse është mendësia e tillë që nuk investohet në burime njerëzore, në gjithë komponentët të cilët... Këta janë qarkullon 10 milion dolar dhe është babai, gruaja, djali... Ka ndryshuar, ka ndryshuar. Ta marrë fillin e mendimit. Nuk ka thënë që ke drejt, jo, koma. Jo, nuk është ideja për debat, po unë gjithashtu mendoj që do ristrukturohet biznesi shqiptar, por me shpres kërë ristrukturim nuk do t'i lërë fare jashtë biznesin e vogël. Pra e mira do t'ishte që modelet që mund të kryohen dhe nuk e disë si mund kjo të kombandohet, është që biznesi madh t'jap dorën në form franchise dhe t'kryoj një kanal vertikal shpërndarje deri te konsumatori fundor në mënyrë që të gjithë të hanë nga një copë bukë, thot populli. Tani, kjo kërkon ca politika mbështetëse. Kërkon një farë drejtimi strategjik, që qeveria duhet hartoj politikat, të fusin në lojë institucionet financiare që të bëjnë këshillim, të ketë një bashkim, dhomat e bizneset tjere tjere, do me thënë të gjithë kanë rolin e tyre në këtë. Po kjo gjë sot për nesër nuk do bëhet ka ciklin e vetë. Tani, në këtë situatë që jemi sot, bizneset e vogla janë të kërcënuara. Nuk është se janë fare të pasuportuara, po janë të kërcënuara nga të gjithë këto disbalancime, se sa më i vogla është më i pambrojtur. Qofse këta të mdhenjë të gjejnë një way out, ai nga çanta do merret me modën, do merret me veshmbathjet, nuk e di. Këta që janë në të vegjël, nën kontraktorët janë realisht në rrezik dhe të gjithë vendet e punës të lidhura me këtë sistem janë në rrezik. Dhe bankat, të them dhe të fundit, me garancinë sovrane, shumë pak do mund të financojnë sepse janë tërësisht pa formalizuar. Kështu që kemi edhe këtë si problematikë që duhet të jetë në moment. Që nuk është se doja një instrument që do t'i japi...